un supervisor si partiz demokratike shqiptare nuk kam marr pjesë në këtë koordinim. Kam qenë i ftuar, por nuk kam marr pjesë dhe do t'rregoj arsyen sepse s'kam marr pjesë si supervisor si PDSH-s në harmonizimin e kësaj rregullore. Si deputeti Partisë Demokratike Shqiptare, që në fillim lejoni që shprej dyshimet e mia të mëdha, jo vetëm mia personale, po edhe si parti, se ky komision nuk do të ketë as pak sukses. Arsyeja për këtë dyshimin ton që ky komision nuk do të ketë sukses e bazojnë në faktin se tre palët që janë këtu, Silës së Dëmoja, Vëmëroja dhe PDI-ja, jo vetëm që janë shkaktar të kësaj krize, por janë edhe të drejtë për drejtë involvuar në këtë skandal dhe në këtë krizë për të cilën është formuar ky komision. Duj, ne DPA. Mi prej votot të DPA. Do thot edhe njëre për sëris, LSDM-ja, Vëmëroja dhe BDI-ja janë shkaktarët kryesor për këtë aferë dhe këtë skandal. Për kujtoj, tu kemi edhe fakti, në qeverisjen LSDM BDI periudën 2002-2006, Shërbimi Sekret Maqedonas harton dosje për liderin e opozitës, shqiptare, njerëzi edhe deputet dhe kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, zotit Blendu Thaçi. 12.03.2003. Qeverisja e pastajshme, Vëmëro prap BDI, në përjet ministrës së saj punëve të mbrendshme, përveç përgjimeve, parandalon që ky skandal të marrë rrugë gjyqësore dhe epilog gjyqësor. Nga këta dy dokumente që posedoj unë, një anë hartimi i dosjes BDI LSDM dhe e dyta parandalimi i zgjidhjes në rrugë gjyqësore BDI Vëmëro TPMN, janë të dyat shkaktare që sot kemi këtë shërbim sekret në gjithë këtë krizë që është në kuadrët e këti komisioni që diskutojmë. Dhe për fund, duke i patur parasysh se të tre palët janë të involvuara, edhe njëherë e shpreh dyshimin tim se nuk do të ketë sukses, përveç që do të jetë një show mediatik, ku shumë qytetarë ndoshta do të argëtojnë, po shumica tjetër do të njërejnë fare. Unë e lidhur me këtë regulore, do të jemi përmbajtur, sepse, jo vetëm që të shpreh opinionin tim se thellë se ky komision nuk do të ketë as pak sukses.